unë jam mirë. Urdhrani zot e kushtrim. Telefonatës ju përgjigjim me humor të mirë. E ky disponim ishte një sinjal se asgjë e keqe nuk i ndodhi kryetarit të kuvendit. Pak më herët një portal vendor doli me lajmin bombastik se Kadri Veseli udhtoi për Hagë si i ftuar i prokurorisë speciale. U tha se ai ishte në Ljubljanë, rrugës për Amsterdam, ku më pas do të mbrinë në kryeqytetin e Holandës. Në fakt, Veseli për një mend kishte fluturuar për Sloveni. Pak kohë pasi atë roi atje, u lidh me telefon në emisionin Infomagazin të Klan Kosovës. Dihej cila do të ishte pyetja e parë që ja bëri autori. Po ku ndodheni zoti Veseli? Përgjigjja e Veselit ishte interesante. Ishte një pyetje sigurisht në pozicion. Më pas ai tregoi pse shkoi në Sloveni. Ja, jam në një hotim jashtë vendit në Ljubljanë më konkretisht. Jeni për arsye familjare, personale ose profesionale, zoti Veseli? Jo, ju mund ta merrni është profesionale, familjare, unë PhD-n jam pikrisht këtë vend, duke vazhduar doktoraturën. Veseli tha se po të kishte ftesë nga specialja, do të bënte publike me njëherë. Me qëfar morali unë do të njësë shënë dikon, qëpse nuk do të bëja njëftimi publik, edhe një intervjist ose para prakisht. Kush në botë, asë më lajkaton e këmë thamë bram një intervjist, asë nuk më në më frikson. A i shtoj se është krenar për UÇK-n dhe se nuk ja ka frikën gjukatës speciale. Krejt jetën më mërë se kur gjë ma të shajtë se sa ditën, kur jam hinë në UÇK, jam pej ditës parë, jam një nga themelusë, pushtrim. Nuk ka pasë edhe me 12 qeshur për e kena largu Serbin kështë, a pishama Serbin, o, kushtrim në ikon. Pavarësisht lajmit për të që doli i pavërtet, kryetari kuvendit, që është edhe lideri PDK-s, nuk u shfaqi ashpër me ata që sipas tij mund ta kenë shtyrë këtë raportim. Në sot do dita ndërkombëtare e lirisë së shprehjes, ja uroj përmes televizionit juaj gjithë media në Republikën e Kosovës, kjo që është më kryesore. Por ka që i butë në raport me ata që dhanë lajmin, nuk u tregua këshilltari i tij Blerand Stavileci, që në një lidhje paraprake telefonike, paralajmëroi se zyra Veselit nuk do të qëndroj indiferente. Natyrisht do të ndërmarrim edhe veprime ligjore, sepse mendoj që një herë për gjithmonë njerëzit duhet të mësohen që të mos shkojnë deri në këtë nivel për të bërë shpifje.